Ikjes. Prandaj një kryeministër i cili E, e ka bo si lider politik në këtë rast, jo nën petkun e kryeministrit. I cili për shembull në proces zgjedhor. Arreston një njeri i cili dyshohet për spiunim dhe mirë që arrestohet, por e para o problemi që jemi në proces zgjedhor, e dyta o problemi që është shumë delikate. Me shpall para popullit, ja kapum një spiun. Gjo që bëhen zakonisht vende tjera, bëhen ka gjënë fshehtësi këtu punë. Dhe është, a din çka është teu i këtij problemit? Tendenca e fuqisë, se nuk ka veç parti në pushtet, o një farë fuqie politike në Kosovë Lëvizja Vetëvendosje. Me i përfshi sa ma shumë njerëz, me i përly sa ma shumë gazetar me një njeri. Ai njeri është një njeri i pasionum me hi gjithkun me fotografu me secilin. Po. Dhe ju e dini, krejt Kosova e din. Po. Ai s'ka komandant Kush është? lufte. Për kun? Ka fjalën për zotin Fatmir Sheholli. Nuk ka ah. politikan, lider politik me cilin nuk është fotografu. Nëse ajo nuk Prandaj, është, nuk, e dyta, nuk ndërlidhet me proces zgjedhor ajo. Kërkimi i hetimit për organizatat që janë organizata në tregun e lirë, fundi fundit. Janë organizata media, mediale, madje. Me kërku hetim, Domthon, kjo është tepër be, do sikur po don, hajde be dil merre një dekret, ndaloje krejt median, edhe që që po reagon ky popull. E jo me i përly e me i pshty njerëzit e profesionit cilët një kohë, kur Albin Kurti nuk e di, se s'po më intereson, çka ka bo e ku u kon, e kanë fitu luftën në Kosovë, luftën për të vërtetën. Luftën informative, që kjo mediave, që ajo be është e 90-ave, që ajo be është e 2008-ave, që ajo është e luftës çlirimtare, ka dulën tash që u bon krejt mediat me Serbinë. Jo po, me Fatmir Shehollin, edhe me këto tri kompanit, më falë zoti Kryeziu, me këto tri kompanit që kërkohet hetim për to, po sulmohet direkt media e lirë edhe fjala kritike në këtë vend. Këto duni me pranu. Fatmir Sheholli me media s'ka lidhje. Me, jo, filloi fushata që ky i ka koleg krejt media. Po, ata mund të thonë gjithçka pa s'ka lidhje me media, sa i së është sponsori media, sa shohim nuk reprezenton asgjë që ka të bëjë me media. Po ajo e ndërlidhur si pjesë e procesit zgjedhor nuk është. Kush? Nuk është çështja e Shehollit që po e përmend. Proces zgjedhor s'ka lidhje në atë drejtim. Po më nuk.